Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Alban. Jo, vazhdo kërko. Vazhdo kërko, të s'ka gjë, po vazhdo kërko. Na prezentoj që i këti Alban, në mirëmëngjes. Në prezentoj unë satë, po përgjë të themi mirëmëngjes, gëzuar, vitimbar. Një vitimbar për të gjithë, gëzuar, shqyqyr që nga ka gjetur shëndosh, edhe të vazhdojmë këshu deri në fund vitit. Tani sulu. Tani vazhdo dhe kërkoja të produkti që përkërkoja. Mirëmëngjes dhe një herë dashur miq, mirë se erdhët në program. Nga ky moment do të jemi së bashku në këndin e gatimit duke sjell dy propozimet tona. Siç u tham pak më përpara tek pjesa paraardhëse e programit, sot kemi dy propozime të cilat mendoj që do ju pëlqejnë shumë për arsye se janë shumë të lehta për të realizuar dhe janë një alternativë mirë për drekën tuaj. Për shembull, do të bëjmë një nga 6-7, jo, 12 do bëjmë. Muffins, të cilat do i pëlqejnë shumë. Janë vërtet shumë të mira, shumë të thjeshta për të realizuar dhe janë edhe praktike. Dhe kjo i bën ato shumë të dëshiruara. Dhe mund t'i bëni edhe fëmijët tuaj, pse jo, në shtëpi. Ndërkohë përveç kësaj, ne do të realizojmë edhe një sup. Okej. Domethënë, nëse ju ka tepruar gjel, nëse gjithmonë ju ka tepruar gjel, nga gjeli fund vitit, mund të përdonin këtë formë që ne do t'ju propozojmë në pjesën e dytë të gatimit, sepse riciklimi ushqimeve ndonjëherë është shumë i rëndësishëm dhe ka produkte të cilat mund t'i fusim në punë në format të ndryshme. Për shembull, në rastin konkret, pra është edhe mishi i gjelit. Por, sa të fillojmë me recetën e dytë, ndalemi logikisht me recetën e parë, që janë muffins që unë i prezentova, apo jo? Pa tjetër. Tip keksat vegjel ose kek të vegjel? Muffins. Po. I quajmë në Shqipë të shatë të thoje? Po. Kek të vegjit. Kek të vogël. Por të kripur. Të kripur. Jo, kek të vogël, kek të vegjit. Keka të kripur, keka të vegjil? Po. Kek? Kek. Ok. Kek të vegjil, të kripur. Kam zjedhur t'i bëj me kungull, Alban. Ok, me kungull jeshil, që ta theksojnë. Po, me kungull jeshil. Unë kungullin e kam grirë dhe e kam shtrydhur. Edhe ju duhet t'ja hiqni lëngun, edhe t'a keni në gjëndje gjysëm të thatë. Shiko. Një ndër qëllimet kryesore të kuzhinës këto kohë, pas rikthimit nga festat, pra festat e fund vitit, është që të bëjmë receta të cilat janë të thjeshta. Po, të thjeshta. Jeni lodhur, e stërlodhur, e ju ka rënë bretku, si sot populli, duke gatuar për natën e vitit të ri dhe për datën 1 e sigurt. Kjo dhe çfarë bëni? Tani do ju japim propozime që mos lodheni shumë, se duhet merrni pak veten nga puna e madhe që keni bërë. Ky lloj është një lloj gatimi thjesht ashtu siç thënë. E vërtet. Japim pak grafikën dhe menjëherë vijojmë me punën për të realizuar këto muffins, këto mini cake të vegjël të kripur, të cilët janë shumë praktik, me thënë të drejtën, por plot shije. Muffins me kungull. Për të realizuar këtë recetë ju nevojitet një kungull jeshil, ju duhet 50 g djath parmezano, ju duhet 60 g miell gruri, 3 lugë gjelle miell misri, 50 ml qumësht, 2 kokra vez, 50 gram buke bluar, pra buke thërmuar, peksi madhe që e një citetoni, galet, një tuf majdanoz, krip dhe fryrës. Ka që Alban. Po. Atere, këtu në end kam hedhur kungullin, të cilin e kam grirë dhe e kam shtrydhur, i kam hequr lëngu. Lëngu i qetë për efekt që mos të shtohen lëngjet, sepse i bje të shtojmë edhe mjelin, i bje të shtojmë edhe përbërësit e tjerë, kështu që i heqim lëngun dhe kemi përbërësit tonë për të bërë këtë recetë. Ja ka marë shpirtin, do më thonë. Po. Atere, hedhim dhe dy vezët dhe i përzijem bashkë. Vezët me kungullin. Okej. Përshëndet që sheqo, e të kemi dhe sheqo, më duke të sot është dita e fundi që e kemi. Pa tjetër, sheqo nesër nuk duhet tjetër, aty duhet shkoj në vënd vetë. Po, është, që është data nesër, 5? Nesër është 6. 6, po, 6. është dita e ujit të bekuar. Po, e vërtet, dhe praktikisht me datën 6 duhet të hiqen, a sot apo nesër tani? Nesër, më dirë me datë 6. Me 5 imi sot. Jo, nesër me datë 6. Nesër të heqim, po, nesër. Jo se po pyes mbas se 6 as duhet na gjejmë zbukurimet në shtëpi. Jo, me datën 6 duhet të heqim. Me datë 6. Ne gjithmonë me datë 6 i kemi hequr. 12 ditë pas krishtlindjeve është. Po, ujtin e bekuar e mban në shtëpi Albanti? E mbush në një shishe? Nuk jam i krishter. A si i krishter? Jo, je katolik. Jo, jo. Jam musliman. A je musliman, nuk e di. S'ka gjë. Jo, s'ka gjë. S'ka gjë. Kështu që unë nuk e mbaj ujin e bekuar, megjithatë ato krishterët, ata që besojnë. Unë e mbaj gjatë gjithë vitit dhe e përdor gjatë gjithë vitit. Shumë mirë. Këtu kam krip edhe fryrsin. I kam të dyja bashkë. Në fakt, më jepo tregoj këto sekretet e vogla të mos zgjinej. Po. Unë mbaj ujë,
në shtëpi, po është ujë tjetër. Ah, dakord. Është marrë nga një tjetër vend. Dakord. Që për mua është shumë e shenjtë. Po. Po, edhe ajo është gjë shumë e mirë. Atëherë, po hedh bukën e thërmuar. Po hedh miellin. Të dy llojet e miellave. Po. Më jep edhe atë miellin. Jo, ky është djathi. Miellin e misrit. Miellin e misrit. Ska që mos më largo. Se dhe ato do t'a hedh, do t'i hedh të gjitha do me sënë. Po. Hidhni të gjithë për bërësit, për zjeni, recet më e thjesht nuk ka ku të shkoj. Jo, pra ndaj kemi zjedhur, thotë, që mos t'i penjoni shumë, që mos t'oni, of, ma, ku shkatuan, sot, tani, se filloj, ka filluar edhe shkolla dhe puna dhe gjitha, sot. Po. Shumë që e disit me sa për te se keni, pasa i rëkthimi nga pushimet është gjithmoni për tu eshëm. Gjithmon. Pale e gjumi. Së të pëjnë këmbët, e. Mos ta pyet. Do t'i hedhim edhe qumshin. Hajt, ky hajt gjumi. Edhe vajin Alban, vaj e pak lutem. Vaj vegetal, ëh, jo vaj ulli. Jo, vaj vegetal. Pra të gjithë përbërësit bashkojini në një, edhe bëheni gati brumin për ta hedhur në forma. Ky i erza këtu tani. Ajo është majdanoz i that. Ah, okay. Majdanoz i that. Se tash çfarë është ball? Ambisat mund të hedhin dhe majdanoz të njom, ëh? Si të duan. Një afton tjetë erës. Po. Ua, Florenca, pas kemi qenë të re. Po, po... ajo më doli për para, aty dhe okay. Mora. Sepse... Rëzë ti ke qenë të pa fund, kështu po. Që... Tani, brumi është gati, pra është një brumi jo i fort. Këto janë shumë të mirë, Albana. Këto mirë është i bën edhe në konsumohen dhe në mëngjesë. Do me thëmë, po ti bësht në mbrëmje, konsumohen në mëngjes, një ushqimi shpejt, i mirë, i shëndetshëm, gjërat mira ka brëndë. Jam dakord, jam dakord. Është një mënyrë mirë për të nisur drekën, tani edhe për të mos konsumuar shumë, për të filluar të risjellim stomakun ton në formën e më përparshme, që do thotë mos hani shumë tani këto kohë, të filloj të ngushtohet një qik, do thotë një shikush flet, e për të shi. Do t'i ndroj vëndet, vendos kështu. Tani unë do mundohem t'i mbush të 12-ta. Po, abash, abash. Pa unë ngutur se kohë kemi, po. Mjafton që t'i mbushim tamam. Edhe ndërkohë që t'i mbush, unë sigurisht dua të di, jo, dua të di më shumë, si kalove ti festat. Mirë, mirë, kaluam shumë mirë. Apo jo, lokal. Ne ishim jashtë me tim shoq. Po, pas kemi bërë këshuntare çiftesh. Po. Sepse ashtu na qelloi. Vajza i kishte të dy vajzat me një temperaturë të lehtë dhe me një kështu viroz i tha doktoresh, doktoresha. Edhe nuk, ju për të ruajtur dolët. Po, ne dolëm edhe zdeshëm që edhe fëmijët e tjerë të djalit ta merrnin se i kishte thënë doktoresha që është ngjitse. Okej. Po. Kështu që eliminuam atë bashkësinë. Okej, okay, dolët. Po. Deri po, me datë 4. Po çangret. Për natën po, e vitit të ri? Ças kemi ngrënë? Çfarë kemi ngrënë? Gatove vetë apo jo? Jo, s'ka. Jo, jo, jo. Jo, mendova se mos jeni natën e parë, po, ishim me shoqëri. Natën e parë shumë mirë, gjithsekush i kishte sjell gatimet e veta. Në vërtetë u bë çu grup, po. Isha interesante po, kjo. Po. Gjithsekush i kishte sjell gatimet e veta. Po ti çove? Un çova mishin e gjelit. Mishin e gjelit, çova si, dhe një si mishin e gjelit, jo me gjelin. Thon, gjelin, po domethën e kish e gjelin komplet. Më kupton? Po kishe heq kockat. Se ç'i bie mishin e gjelit. Po gjelin dua të them, okay. Ha, se ti do të që të më ngatërrosh. Po jo, mi nuk dua të ngatëroj, po dua të më uni qartë. Edhe një byrek, kaq kam çuar. Byrek me çfarë? Po. Byrek me jeshillëqe që harruam ti vëm lekun brenda. A do me thënë, vjet edhe leku tani, po pse vjet për në pranverë? Jo, vjet edhe tani për vitri, Alban. Oh? Po. Vjet edhe për vitri. Ato a ditet për natën e vitrit? Kurse të tjerët kishin si lloj lloj gjëra, shumë vetëm dy gjëra. Po më çfarë nga ato gjëra që ishin tuat? Një sallatë shumë e mirë me panxhar të kuq, ishte speciale. Ashtu ë? Po. Po nuk e kisha bërë ndonjëherë. Po ç'kishte në gjë speciale? Më pëlqeu sepse panxharin e kuq, zonja, e kishte bërë në kubik në forma katrore. Okej. Dhe dukeshe si ëmbëlsirë dhe shkëlqente, e kishte kavardisur me pak sheqer. Kavardisur? Po, kavardisur. Po, e kishte zjerë dhe e kishte kavardisur me pak sheqer. Dhe kavardisur. Po, dhe ishte bërë shumë mirë. Ajo më pëlqeu shumë, i kishte hedhur dhe limon. Po, ta bëjmë një ditë. Po, inshallah e realizoj ashtu si ajo. Po do ta pyes atë. Po merr recetën. Po, shoqja që në fund të fundit. Ta bëj pak kaq për shoqërinë, po. Edhe shoqja. Më pëlqeu dhe një gatim tjetër që kishin bërë me ullinj.
edhe ai më pëlqeu shumë. Gati me ullinj? Po, me ullinj. Pa te ullinjsh? Jo, nuk ishin të shtypur ullinj, por ishin ato ullinj të zi. Ke parasysh ato të zinj që janë me majë alban? Po, e di, po. Ato janë ullinj shumë shumë mirë. Janë, ato janë special. Po, i kishte bërë me copa mishi. Po. Edhe ishin bërë shumë të mirë alban, më pëlqeu dhe ajo gjë. Po, mimi, më falte. Mblidhesh me gjithë të shoqërinë e cilën gjithë të recita, po merri më recetat i bëjmë. Ja, marri më alban, aty i kemi si kur ku ikëm. Pastaj shkuam me datën 2, shkuam tek shtëpia në plazh, e kemi ndetur dhe me datë 4, kemi ngrën dhe peshk pasaj, peshk të kapur në det, që na i dhanë, nuk është se e kapëm neve. Jo, mirë, s'ka një, po ta kishë kapur dhe ju, pse jo? Edhe ne. Se në fakt me thënë të drejtë, jo, po një sekundë. Po, ato peshk të madhë, nuk e kapim do të në alba. Po, të temperaturat ishin me thënë të drejtë, të temperaturat... Më je pak një letër të fshi këto se do na digjen kur t'i fusim në furë. Tash se po më thoi me një pik ujë mo. Jo, s'ka nevoj. Sepse këto digjen, edhe i prishet ajo forma, ty sipër. Êshtë do ditë ndryshe? Në që kuptim çdo ditë, se thonë kameramanet Florenca, çdo ditë ndryshe, thonë. Në që kuptim, me gjithmonë, në që kuptim. E, po, ka pas diversitet, po thonë që gjatë vitit të ri, pra çdo ditë pas ka pas, po me po, është impenjuat këtë njerë kështu, njerë ashtu, her det, her mal, her fush, pse jo në fund të fundit. Vendosim muffins në furë, tani mos është qikë poshtë kjo, apo në regullë është? Jo, është, është. A, ja, ku e ke, ndërko që regullojme edhe zgarën ku të vendoset të tava, unë ju riselet dhe njerën përmëndje recetën, t'ju themi përbërësit e cilët do ju duhet për të realizuar muffins me kungull që janë një propozim i uni për ju sot dhe më besoni që është shumë e letë për të realizuar dhe shumë e shishme. Ju duhet një kungull i eshil, ju duhet 50 gram djath parmegjano, ju duhet 60 gram miel gruri, 3 luk gjele me miel misri, 50 ml qumësht, 2 kokra vez, ju duhet edhe 50 gram buk e bluar, pra buk e thërmuar, një tufë me majdanoz, nëse do një përdojnë njësish përdojmë në majdanozin e fat, krip dhe fyrës, ka që duhet për të realizuar muffins me kungull. Dhe i kemi vendosur në furë, do qëndrojnë sa në furë? Do qëndrojnë 30 minuta. 30 minuta? Kemi 30 minuta. Po, nga këj moment, po i kemi. 180 grad? Po, 180 grad. Shumë, 180 grad për 30 minuta. Ndërkohë, tani, ne do të bëjmë një shkputje të vogël, sepse e para njërë do shohim se çfarë oferte ka sot Top Shop për ne. Do shohim se çfarë do na ofrojnë ata. Merrni telefonat në dorë dhe formoni numrin, se në fundit jemi akoma në kuadrin e festave dhe uljeve. Dhe më pas kemi një shkputje fare të vogël publicitare. Pastaj kur të rikthehemi, do bëjmë atë supën interesante që është një alternativë se ku ta çoni atë mishin e gjelit i cili ju ka ngelur aty se s'po e konsumoni. Dot, kështu që Top Shop pasaj rikthehemi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.